Po është, shiko. Dëgjo. E, shiko. Është tani ju pa kokë keni që përmendni frymë, që përmendni frymë kaq lirisht. Pa kokë keni që i liru. Po të më të kërkoja tani që ta mbyll këtë pjesë. Pra unë nuk thash këtë që cituat ju, që 8 vjet, 9 vjet, po çfarë do bëjmë tani, ka dhe nga ata që jo, më jo, s'ka nga ata 8 vjet, 9 vjet. Si 8 vjet, si 8 muaj, si 8 ditë, si 8-10 vjet. Kush është, si thaj, bishti qenit, ka bisht në qenit. Tani, për punën e krenarisë, edhe për Sajmir Tahiri, unë ta them hapur prapë se nuk kam asnjë problem. Unë jam shumë krenar për punën që kam bërë me Sajmir Tahirin dhe në punën që Sajmir Tahiri ka bërë me mua nuk hyn asgjë nga ato për cilat Sajmir Tahiri pastaj ka hyrë në akuza dhe për çfarë një minister apo kushdo qoftë bën jashtë kuadrit të marrëdhënieve me mua të punës që kemi bashkë, unë kryeministra, ai ministri dhe qeveria, të detyrave që kemi bashkë, të planeve që kemi bashkë, është përgjegjësi individuale që të shkemi atë punë. Që me të një gjithë për jetë? Që me të një gjithë për jetë? Cilin për jetë? Po ju hodhe, ti hodhe kreshnikun e madhe dhe nuk po të gjeni që e hodhe. Zoti Rama, të lutem mos replikoni. Gjitha kreshnik Sali Berishën e hodhe, sikur s'ishte askushi. Zoti dëshmitar. Edhe s'po të gjeni e hodhe tani. Zoti dëshmitar, Zoti Rama, ju lutem. I fola dhe zonjës dhe ju. Gjithë po ti hodhe Sali Berishën që të ngriti se s'ishte as gjikundit. Ju lutem, flasim për vendimarjen tua, ju lutem. Unë e knaqur jam që e kev. Se unë e kam hedhë Sali Berishën. Unë kam hedhë Sali Berishën që kushtë e i vogën. Flasim për vendimarjen tuaj. Tani, leta një gjithë për jetë. Flasim për vendimarjen tuaj, ju lutem. Ti shif vetën se mos shif e sa do të maj luli. Flasim për vendimarjen tuaj këtu. Dhurata, me mua ka një... Zonjës Qupi, i tërhoqa dhe unë vëmëndjen. Po ju dëgjoj. Mirë, unë si Dhurata e njofë, si Zonja Qupi nuk i fola se nuk ishte institucionale. Ishte ajo bëri batut me mua dhe unë i bëri batut. Tani, dorim gjatë këtu. Se do nëzjejmë legët, 430 milion euro këtu, o do s'qarohen sot, o s'kemi rrug tjetër, po, këshu që do rrim gjatë, i kam dojnë fjallën dhe ati tjetërit, këshu që zonja të pali, zonja të abakun falë, ndjes, unë duhet ju them këtë, që mos hyni në këto gjëra, është shumë e dhimshme realisht kur një bashkëpunëtor bën pas krave çfarë do qoftë që nuk hyn fare në, jo në detyrimet ligjore të tjera, në mënyrën si e kuptoj unë këtë punë, por kjo është, ne ecim përpara, bëjmë punët, impiantet janë atje, plerat janë pastruar, do vazhdojnë të pastrohen, dhe ndërkohë kemi dhe ju këtu që na keni dalë përpara, do t'ju bekenisim, do t'ju japim gjithë përgjigjet, urdhë tjetër. Ju lutëm mikrofonin. Në debatin disa mujor për çështjen e inceneratorëve, a jeni bërë në herë kurios, thoni, po a kanë drejt këto çfarë thot ligji, çfarë thot